Betejën mes qeverisë dhe komunave për të hyrat vetanake e fituan këto të fundit. Megjithse kuvendi ka miratuar projektligjin që i shblokon këto para, duhet edhe pak procedura deri ato të bartën në kuletat lokale. Posa që kërdis të dalë në gazetën qytetare, atër Ministria Financave lirisht mund t'i bartë tomjet e financiare të komunat. Të hyrat vetanake përfshin 37.5 milion euro, të cilat komunat pritet t'i shfrytëzojnë për projekte, sa po ato t'u kthehen. Do t'i lejohet në këtë rast komunave të Republikës Kosovës ta jetësojnë apo t'i përdorin për investime kapitale të mjetët të ndaluara. Të mirat e këtyre projekteve do t'i shohë qytetari për mes investimeve në rrugë, në kanalizime, në ndryqim publik, gjelbrime dhe hapësira tjera rekreative. Pushteti lokale cilësoj blokim të këtyre fondeve kur Ministria e Financave vendosi t'i mbaj ato në bugjetin qendror. Analisti Mustaf Kadria i vlerëson se pushteti nuk do të hiqte dorë nga këto para nëse nuk do të bllokohej puna e kuvendit nga partitë opozitare. Nuk ka qenë disponim i qeverisë, por thjesht si rezultat i jo mundësisë ligjore që të veprojnë këtë drejtim. Qeveria dhe ministrit nuk do të alunë në rolin e tutorit, por në fakt do të i përkrahen komunat. Kompromisi politik mes dy poleve parlamentare erdhi për të mundësuar miratimin e marrëveshjeve ndërkombëtare për të cilat nevojiten 2/3 e votave.